Nuk ishte Çaja ndodhën këtë rast, pra, është shpërdorur rër për të ngjitur. Në këtë rast ka qenë pa çimento, pa gëlqere. Unë kam bërë inspektime shumë në Durrës dhe me tërmetin e parë të shtatorit në Kavaj. Po. Shumica e ndërtesave që kishin probleme me muret e jashme, me muret e tullës, kishin problemin e madhë që suvaja e tyre dhe laqi lidhës i tullave ishte jashtë zakonisht i dobet, po thuaj se rërë, po ta meri dorë, e shkrifroje, a i shkrifroje që shtuf, ishe shtuf, e shkrifroje në rërë, po, do shta janë ndërtuar në një moment krize që prodhim që i mendo nuk ka patur, se varë dhe nga viti i ndërtim pa tjetër. Suvatimi e shumë i rëndësishëm. Suvatimi e lidh murin, pra në rastin e mureve dhe ato dëme i shojnë, suvatimi ishë vërtet i rëndësishëm. Në Korçë muret ishë nga këtot vjetë që thash unë me gurë dhe me baltë. Materiali lidhës baltë. Dhe aty në mes tyre kishte trarë në shdo një metrë, ku dihun trarë druri. Trarë druri, po. Ta një qa kishë ndodhur? Nja dy nga ata që përshume e këshin suvatuar mirë atë murin, murin nuk kishë rënë, po kishë rënë vertikalisht. Pra kishë rënë gjysma të azëm e brëndshme ose gjysma e jashme. Dhe kishë mbetur në këmpë sepse e mbante suvatim. Atere, u mblodhën shumë komponent që u pasua nga një dizaster në Thuman. E para ishte cilësia shumë e dobët e mureve, e muraturës të tullës, dhe lidhja, po thuaj se inexistente, e tullave me laqin dhe tullave me njëra tjetërën. E dyta ishin soletat e para pregatitura. Soletat me bira, mbulesat, ose ndarjet nga katin. Katë ato janë soletat, elementet horizontal, konstruktiv. Ato ishin të ndarë në rypa, të cilat para pregatiteshin në një nyje, mereshin dhe montoheshin me vinqë. Kjo gjë bëj për të kursyer armaturën e drurit, e cila ishte një material gjendej vështirë, që i material deficitar. Këto soleta kanë defektin madhorë, që nuk në ofrojnë një diafragmë rigjide që ti lidhit gjitha këto mure, pra këto mure, pavarësi se ishin të dobet, po të ishin të lidhura me një solet, me një plak, horizontale, masive, monolite, të do kishin punuar shumë më mirë se sa punuar. Nuk do binin. Po, fakti që ato ishin me soleta të shkëputura, nuk kishte as breza. Në shumit e rasteve nuk ka patur breza. Shoqëria civile ka analiza më të plotë. Jo, jo, kjo është... Se nuk ka konflikt interesi. Jo, zoti papa. S'kemine, jo, jo. Vioni se këto nështë për e parë dajnë arsyrët për se rapa valit të marë. Dhe me lëvizjet më të vogla, me zhvendosjet horizontale më të vogla, që pasuan, si rjedhoj e tërmetit, muret në disa raste u hapën dhe soletat ishin të pa lidhura ranë. Kjo ishte arsyeja? Kjo ishte arsyeja kryesore. Një pjesë e tyre mbetën të varura, në ato pak shufra hekuri që kishin me diametër shumë të vogël. Dhe një pjesë tjetër ishin të amortizorat të ndryshkura, pasi shtresa mbrojtëse e hekurit ishte shumë e vogël, dhe nga avujt, nga ambientet, ka futur lagështi, dhe në shumit se raseve ato ishin pothuajse të shkatruara. Ishin të nëzira. Pra, ne mund të themi që me kalimin e të oksiduara plotësisht, dhe mund të themi që me kalimin e një farkoje, ato mund të binin dhe vetë, pa tërmet. Nuk i këshin nevojnë e tërmetit. Falenderoj zoti papa.